Arjan Konomi së shpejti paralajmeron duet me Sinan Hoxhen në muzik. Arjan Konomi është ndër emrat më të përfolur ditëve të fundit dhe kjo për vetë rolin që ai ka në emision si opinionist. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Së fundmi, ai ka njoftuar se do të jetë pjesë e një bashkëpunimi me këngëtarin e njohur shqiptar Sinan Hoxha. Nëpërmjet një videoje të publikuar në Insta Story, ai ka dhënë më tepër detaje rreth këtij projekti. Pas zhgënimit me mazllëmin që më përdori thjesht si figurant në videoklipin e tij dhe dëshirat e mia artistike janë më të larta, tani po flas për një bashkëpunim tjetër me këtë figurën këtu. Apo jo, Sinan Hoxha. Ndërkohë këngëtari e ka pohuar këtë gjë duke njoftuar fansat se dyshja do të sjellin një duet shumë shpejt. Jemi të gjithë syeve të mësojmë se çfarë po kurdiste Sinani dhe Arjani së bashku. Ndërkohë Konomi është po ashtu pjesë e videoklipit të këngës së Mavlanit në bashkëpunim me Sabianin, po me sa duket, kjo nuk i ka mjaftuar sepse egoja e tij artistike shkon më tej sesa të shfaqet si figurant. Dhe nuk dihet akoma çfarë roli do ta shohim opinionistin këtë herë. Kujtojmë se kënga Kur shihet dhe Arjani titullohet KÇK, kap çet kapësh, si versioni i ri i këngës së tij Binjakët. Këtë marr e këtë lë, mes biondes dhe brunes, është dilema më e madhe e Mavlanit në këngë.